Në takimin e fundit në program për këtë javë, është ashtu 27 nëntor 2021, si çdo ditë ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë këtu në Ora News në programin Ora Juaj, ka rreth ashtu prej orës 7 deri në orën 9. Pjesë të parë diku tek rreth 10 apo 12 minuta të parë ti me titujt të gazetave dhe pas komunikimin ton përmes telefonatave në studio dhe mesazheve në rrjetet sociale. Gazeta Shqiptare ka titull kryesor për sot: Bashkimi Shqipëri-Kosovë, Rama po do të ndodh, por nuk e di se kur. Mbledhja e dy qeverive, Rama të rrisin përfaqësitë e përbashkëta, Open Balkan, Kurtit, çështje dorës së dytë, Rama qëndrojmë si shqiptarë me dy koka, skapemi në befasi. Na betarët unifikuar, Kurtit punojmë si patriot. Ne gjeni të plot në faqen 2 dhe 3. Berisha akuza Bashës i jep përshtatshëm për qelit në Shqipëri dhe SBA. Do të jenë përballë socialistëve derisa të bëhem 95 vjeç, ish kryeministri paralajmëron Ramën, fatin e nanës do të kesh, merre me vete edhe Lulpengun, në faqen 5. Inceleratorët Vasili denoncimet e LSI-s të vërteta tronditse, reagimi, po do të vetmit që ngritëm zorin, kush heshti dje sot qanë me lot krokodili, maska ran, po doja zyrtare bashkëpunon fshehur azi për të fshehur gjurmët, në faqen 6. Të tjera shkrime do të veçojmë arsimi i lartë leksioni hapur të luarasi me antarët e gjukatës së lartë, me antarën e gjukatës së lartë Sandër Simoni. Opinion nga Ever Bytyçi: a mund të ndalojmë puçin anti-shqiptar të Open Balkan, në faqen 20. Opinion nga Skënder Minxhozi: kohë bravash në PD, në faqen 21. Tragedia, 2 vite nga tërmeti 26 nëntorit, ringritja e Durrësit, po ecën me ritme jo të shpejta, në faqen 7. Pandemia sëri shifrat e larta vdekjesh nga Covid, 9 humbje jetë brenda 24 orësh. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, ndërkohë vijojmë me Telegrafin. Me lajmin kryesor për sot, të paditurit dhe të babziturit pashallar të financave publike. Analizë nga profesor doktor Arben Malaj, vetëm të paditurit dhe të babziturit si Arben Ahmetaj që garantoi se Begeti nuk do të merret as 100 darkë, e quan sukses varfërin dhe borxhin që po ulëm brezave. Korrupsioni dhe kapja e shtetit me investimet publike, sipas FMN-s, është nga 600 deri në 900 milion euro, ose 1.4 herë më madhe se gjithë eurobondi. Buxheti i vitit 2022 është më i madhi në historinë e financave publike shqiptare për shkallën e papërgjegjshmërisë dhe të mashtrimit publik, jashtë atë argumentet kryesore. Në faqen 7, ato që godet traditën me kobure unë e qylloj me top. Kujtimet e dritëroa gollit me rastin e 28-29 nëntorit, shoqatat adhetare kulturore janë gur ku është mpiksur gjaku i dëshmorëve të Adheut dhe që shërbejnë si shtyllat e Mëmdheut dhe martirëve të diturisë. Rustem Peçi, ish kryetari i veteranëve, deri në frymën e fundit do të mbrojmë epopen e lavdishme të Lançit, gjakun e shokëve të rënë. Në faqen 18, president Ilir Meta, komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, pas propozimit të Ministrisë së Mbrojtjes, dekreton me gradën madhore 6 general. Në faqen 3, drejtuesi politik i qargut Elbasanit, Damian Gjiknuri, inspekton ndërtimin e argjinaturës për gjatë lumit shkumbin për të shmangur përmbytjet. Në faqen 2, takimi ndërqeveritar Rama dhe Kurti, takime bizneset, lehtësim në procedurat doganore dhe heqjen e barierave jo tarifore. Më tej do të lexojmë: ngritja e demokratëve, qytetarët e Kurbinit pritje madhështore, liderit historik Berisha
Edvin, bëj gati valigjet, mos haro, merr me vete edhe pengun 20% të Toyota Yaris. Edhe mos pahu, zoti Basha, ju keni shumë më tepër se 4 humbje. Luan Baçi, PD e Fierit në protest se njohim të komanduarit. Duam satelit, por traktorët nuk na ndizen. Sa mund t'i kushtojnë taksa paguesve satelitet e kryeministrit, ndërkohë që fermerët vuajnë për bukën e gojës? Vasili, LSI, denoncoi inceleratorët si afera të shekullit. Mjeku në familje, një variant i ri i Covid nga Afrika mbri në Europë, studimi amerikan. Para infarktit, si të mbrojni dhe 10 këshillat për ta eliminuar kura për ulçerën, sklerozën dhe tensionin. Haxhi Dede Edmond Brahimaj, 80 vjet më parë ish kryegjyqi botëror, Sali Njazi Dede u pushkatua pse refuzoi pushtimin fashist të Shqipërisë. Mozaik dhe aktualitet, kontratat e PPP-ve. Me probleme, po bëhen pagesa duke grabitur paratë e shtetit, krimi ekonomik të nis hetimet. Aku dhe 12 drejtorët e saj vullosin dhe certifikojnë etiketat false të krimit ushqimor nga bulmetet tek sallamet e pijet. Në faqen 9, sport dita e pavarësisë sjell miqësorën e veteranëve Shqipëri-Kosovë, superioria Partizani triumfon me Teutën. Në faqen 22, opinion nga Albert Gjoli, historia e lavdishme 4 nëntorve të Shqipërisë. Në faqen 16, opinion nga Enver Memishaj, Nureddin Bejvlora, flamuri nacionalizmit shqiptar. Në faqen 14. Shohim Liberale me lajmin kryesor për sot. Bashkim hekur udhor. Mbledhja e 7 i gjeti qeverinë e Kosovës dhe asaj të Shqipërisë në Elbasan. Kryeministri Rama foli për bashkim të shqiptarëve, ndërsa Kurti kërkoi që marrëveshjet e nënshkruara të ktheheshin në projekte konkrete dhe theksoi të ardhmen në dy vendeve në Bashkimin Evropian. Kreu i qeverisë shqiptare zbuloi se po punohet me një studim për ndërtimin e Ekurudhës Durrës-Prishtin. Mjekët ju përgjigjen studentëve për infektimin e prefektin e vaksinave anti-Covid. Në faqen 22, Tirana si një histori magjepsëse nga Blendi Fevziu, editorial nga Arion Sulo, askush nuk ka më frikë nga reforma në drejtësi. Në faqen 3. Me më tepë me Gazetën Nacional, lajmi kryesor për sot, historia e 150 heronjve amerikano-britanik që u vranë gjatë luftës së dytë botërore në vendin tonë, fundi tragjik i misionit britanik të generalit Davis. Nga Semi Maloku, ky artikull kryesor që e gjeni plot në Brendsi. Studiosi i famshëm historisë mesjetare shqiptare, kroati me origjinë hebreje, Milan Shuflaj, si u ekzekutua nga serbët në Zagreb profesor Milan Shuflaj në 19 shkurt 1931, një ditë pasi u kthye nga Shqipëria. In memoriam për artistin e famshëm le të nderojmë Ali Mulën, njeriu fisnik të Trevës, së Dropojës dhe të gjithë Shqipërisë. Nga doktor Muibus Papa ky shkrim që lexoni në Brendsi. Mesazh për politikën shqiptare me rastin e ditës së pavarësisë, ambasadori amerikan William Walker punoni për kauzën që bashkon të gjithë shqiptarët. Nga Frank Shkreli. Editorial nga doktor Uram Butka, si u dosh dyherë biblioteka e Mitat Frasherit në 1914 dhe 1917. Të bëjmë gjithçka për të mbrojtur personalitetin e fëmijëve tan, nga profesor Gzim Tushi. Ky shkrim, një vizion i qartë për jetën dhe mirësinë. Nga Henrieta Sina. Po mbahet në Tiranë, ku vendi ndërkombëtar i studimeve albanologjike marrin pjesë 182 studiues. Në faqen 11, media serbe bën 92, Shqipëria dhe Kosova do të bashkohen. Në faqen 31,
Tregim satirik nga Gabriela Timori, përkthyer nga Ilias Bobaj në faqen 4, poet të njohur ndërkombëtar, përkthyer nga Skënder Buçpapaj në faqen 7, tregim nga Anton Pashku, e lexoni në faqen 6. Mençuria e Binakalis, tregim nga Shpendi Topollaj, në faqen 19, kulti i Kalashnikovit, fragment nga romani Konstantin Dhamo. Dhe shkrimi përmbyllës, si e shkrova romanin Gjaku i Martirve të Kombit nga Zana Tako në faqen 31. Mirë, këto ishin titujt e gazetave, që kishim pritur redaksin tonë deri në këtë orë të partë mëngjesit, kthehemi në studio dhe vijojmë programin me telefonatë e bashkëbisedimit tonë të përditshme ju përmes dy numrave të kontakti që do ta afishohen tani më në të djathtë ekraneve tuaja. 04-2344-720 dhe 069-670-24, ora është 7:11. Ne jemi në këtë komunikim së bashku, duke filluar nga ky moment, pra deri në orën 8:55, e gjithë hapësira televizive është dedikuar për secilin për ju që kërkon të bëhet pjesë e programit, si përmes telefonatave, ashtu edhe përmes bisedave, mesazheve në rrjetin social Instagram, në profilin tim në faqen Klodi Karaj, mund shkruan aty për çdo problematik apo shqetësim që keni në çdo moment të ditës, pa marr parasysh hapësirën televizive të programit ora juaj. 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numrat e kontaktit të afishuar dhe në të djathtë të ekraneve tuaja për secilin prej jush që kërkon të bëhet pjesë emisionit edhe për këtë të shtunë të datës 27 nëntor 2021. Kemi telefonat e parë për sot Nertila, po është ende herë. Alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëngjes. Flisni lutem, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Urdhë. Mirë, mirë. Mund të flas pak me zotrin? Po bashkë jemi, flisni. Alo? Po urdhoni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Zotri Kladjan? Po. Dëgjoj, unë kam një problem. Kam dy fëmijë, ka vinur në Greqi, edhe nga kanë kthyer para disa vitesh, edhe kam pasur vetëm libra dhe shëndetësis. I kam të pare gjithruar këtu në Shqipëri. Po. I kam dërzuar në një zyrë që ka hapur zoti Edi Rama atyre në Thierë, afër postës. Edhe tani duhet komunikoj me atë zyrë, kam komunikuar vetëm një herë, dhe më ka thënë që këto janë... Dhe mund ishin, janë rreth 13.000 fëmijë që kanë lindur ande dhe janë paregjistruar. Fëmijët i kam në shkollë me vjetër nga Ministria e Arsimit dhe sot e kësaj dite i kam të paregjistruar. Dy çuna. Të paregjistruar edhe sot? Edhe sot. Kam po si, bo? Kam shkuar në bashki, më ka thënë që më duhet një vullë nga ambasada greke. Po, duhet ajo. Po, më dore një ligjë Edi Rama, i mblodhën këto letrat, ba zyra është Tiranë tani dhe nuk komunikoj dot me ata. Dhe kam dhënë letrat originale të spitalit, po, pa lindur fëmijët në Greqi, edhe tani jam në një gjendje shumë të keqe për fëmijët. E qartë. Ku banoni ju? Në Fier. Në Fier, ë? Po. Okej. Okay. Atyre nuk i kam regjistruar do të mirë, sepse... Po mirë, po dakor, nuk i ke regjistruar për shkak të rrethanave. Kishim probleme me dokumentat në Greqi. Më jep një numër telefoni, të lutem. 069. Prit. Ku jemi, po. Aha. 34. Po, edhe pak zënë rritil. 23132. 23132, ha? Po. Okej. 63-24-132. Iku dhe telefonusi. Mirë, falimderit për telefonatën, dhe të shkojmë me tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24, ora 7:15. Alo, përshëndetje. Kemi telefon? Lëre. Alo, mirë mëngjes. Alo. Po, mirë mëngjesi.
Mi mirë si. Ule pak zërin televizorit, lutem. Ja, me fika kret. Më mirë. Si e të mirë? Mua, mirë. Pa urdoni, zëtë. Kam, të lutem, kam 3.000 nga 5 deri në 0.1 mujsh. Nga 5 në 0.1 mujsh. A më në piti shatë gazetarën të interesohet të Ministrija Shnetësis apo e Ndimit Sociale? Shatë do bëjmë me këto 3.000? Unë që edhe raportën mjekësore se ka fitu se 2.000 e pari ka pas malësin. Si i ka pasur? Malësin, malësin. Se kuptoj? I ka pas me kocka dobë në malësin. Në alëqi? Po, a, kuptova, po çfarë kërkon ju? Edhe s'ka për, nuk ka për as raport mjekësore, për shkak se nuk pse mundsi me shku në punë, se kishte 3.000. Po në punë, a ishte në punë ndërkohë, përpara se të lindte? Po, kurdo? Përpara se të lindte nusja, a ishte në punë? Po si ishte në punë, se kishte fëmijë me alëshin. Edhe një herë, përpara se të lindte, a ishte në punë nusja apo jo? Përpara se të lindte fëmijën e parë, po. Po, dhe ka marrë lekët raporti çdo muaj. Për fëmijën e parë ka marrë. Po për fëmijën e dytë nëse s'ka qenë në punë, si do marr raport zotri? Po mirë, nuk e marr raport se s'ka qenë në punë, po çfarë do bëj këtu në 3 fëmijëve? A kuptoj, kjo është pjesë tjetër. Për këtë duhet shkonin në bashkitë të interesoheni. Ju jeni babai? Ju jeni interesu në bashkëti, absolutisht asnjëherë. Ju jeni babai i fëmijëve apo babai i vajzës? Jo, jam babai i vajzës. E kuptova. Po vajza nuk jeton me ju? Po. Është divorcuar? Jo, nuk është divorcuar. A, jetoni bashkë me ta, shumë mirë. Po. Ju jeni pension, besoj, apo jo? Unë jam invalid i verbër. Po, dhëndri punon? Herë me punë, herë pa punë. Ja, kuptova. Në bashki, çfarë ju kanë thënë për ndonjë ndihmë, apo? Urdo? Në bashki, çfarë ju kanë thënë për ndonjë ndihmë? Nuk të kuptova se si jam në rregull. Në bashki, çfarë ju kanë thënë për ndonjë ndihmë sociale? Në bashkim, fa mu, shkoj bërë një vërtetim se ashtë i pastre. I pastre, ku bërë vërtetime në të rizime, hajtë e birë se ashtë i pastre, sa i s'ka në shpijas një sen, s'ka. Okej. Okay. Amë kuptonë. Të kuptova. Të falendere shumë për telefonatën. Gjithë mirat. Shkoj me tjetërën, alo për shëndetje. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjesi. Për shëndetje. Alo, për shëndetje. Urdroni. Më Klodi. Klodi, jam zotri, flisni. Klodi, kom marrë më telefon bërë një dhe dish për punë e legalizimit. Po. Më të më thamë që do të këtë një përgjit. Me emër? Ferit Doq. Në emër kujt e ke banesën Ferit? Në emër, në tokën e kujt e ke ndërtuar? Në tokë shtet. Po si tokë shtet, e ke paguar tokën, e ke marë? Jo. Sepse mua më kanë thënë që e kemi sjaluar njërë Feritin, e kam përgjigjen këtu për parë disa ditësh, nuk e di çfarë sjarimi të ka dhënë kadastra. Jo, s'më kanë dhënë asnjë sjarimi, s'më kanë dhënë. Okej, okay, atëherë shkoni te zyra informacione sepse do ta merrni. Faleminderit. Për telefonatën, ora 7:19 minuta, jemi pjesën e parë të programit. Edhe për sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Urdhro. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë sot flasi çik për lulen. Për kë lule? Lullëgjim bashëm, që nuk i këna? Jo, zotër, gjithë të mirat, si jemi në këtu, asë për lullë, asë për... gjemba, asë për gjë. Së na duen në pikë të mëgjesit lullëja me zambakët, vërdal dhe të tjerët në forca tjera politike. Ikë në i televizion tjetër, folë për politikë. Alo, për shëndetje. Mëgjesi. Alo, mirë mëgjes.
Alo? Urdhroni? Si e Marlush? Mirë ka dorë zoti. Më bëhet qefi. Ule zërin televizorë se ta mbylla. Pa, pa. Po. Na po flasim tash për kadastrat tona që janë ta jeta jonë. Se ka nisaj dit me e fol, po ma fikën telefonin kush e fikë dinej qefi. Po, pak rëndësi ko kja pun, po mu më duhet buka gojës se kja shpi ashtë 1100 vjeqore i të ku jam. 1100 vjeqore, e kam dinë 73-shin. Gjëllë shuk së reqit trektorit më të malë të Shqipënis. Gjëllë shuk së reqit. Edhe të fundi fundit, të fundi fundit. Kura do toka, me morë tokën bëri shpijet, ka fanë kushtetuta a Shqipënis. Po këta kushtetutën e nërojnë kry minutit. Këta pun nuk ka, kushtetutat e nërojnë si të dënë vetë. Këta i bojnë pun vetë, ta i qarësin vetë, ta shesin tokën dhe ma ti ku kam le, e mu mlonë pa, pa asë një mi lek, asë një qinë lek, asë një shërbim shtetënor nuk e kam këtu, vetën për arsye se je, sikur më ka kënë member hoqën 6 mui pa pun, pa shkull, pa buk, më ka alonë se kam le këtë shpi. Edhe sët jam pep pa ta bi. 100 vjeqare një kja shpi, 100 vjeqare një kja shpi, ma mu... tepe se 100 vjetë. A, po pse je pa ta pi, Dilusho? Ha? Pse e pa tapi? E ke zaptu token. Unë token e shpis, i soj shpin, kësë sa toka një kësoj shpi, unë du më ngorë me distironës. Po, si ka mundësi që unë e kam zaptu, dhe me mqua atje për më vërë me tjerë, atë do këtë huj. Unë kam blej kërë shpi, token e kajtë të rëmullak shpi. Pse me shku më vërën me milet atje të toka huj? Që me shku të tokë huj? E kuptova. Po, mos ka ndonjë tapi të vjetra, jo, Lusho? Po, tapi në vjetra, kam blej unë. Kush e ka? A, kam blej shpin. Po po të pyes, po vdasëm se di apo jo. Ja. E kam blerë për zotën. Dakor. Po, nuk ka fut shteti. Ta gëzosh Morlush, nuk po them gjë. Ja kam blerë ka gjall kur e kam blerë shtëpinë atij un. Mm. Ai ti kam blerë shtëpinë un ka kanë gjallë gjën shuku. Po, shifet in aty në për atë. Kur ka dek, kur e kam blerë un 73-shin e kam blerë. Me një prill kam himë anë tu. A she protesti. Kja shishë, kja shtëpi shekullore, nuk ka shtëpi sa është. E kam bo unë, ose e ke bo ti, ose e ka bo ajë. Kja shpi shëkullore, që është godë zogut, e ka kënë azeton të zogut. Gjërë shukë së reci. Ka kënë azeton të zogut. Mm. E ka stani ka bërë ton Shqipnin. Kja është ton kjo që kërësor, po unë pëse nuk kam drejt jetesët këtu, ma se pas tokën, ma se pas buken, ma se pas jetën, po e kanë bloku që të mëmbo me ikë ati ku kam lehe. Po nuk i ku ati unë se kam lehe, me lekë musë. Mos më ka fal kush, as më ka ballurat kush, unë kam blerë me lekë mi. Kja është tonë kjo që kërësorë, si nuk, kjo shtetë nuk për një këta punë më rëzët njëse. Atje tokën më kanë shqitë ku kam leu, në dhe vorë mi kanë bënë tokë teme. Kuptova. E? E qartë, okej. Kja është kjo që kërësorë, në ka stara ditë me ta pa ta stjegu, se këta më fiku në dritat, ta më fiku në dritat, ta më fiku në dritat, e shtem të aty në me dole drejta e me. E kuptova. Në mu ishte më mazeri këtë drejt, ta po që vlo a mi vlo. Mm. Milusho, do të gjojmi, të uroj një fundjavë super të bugur. Ča. Truj zoti. Shkoj me tjetër telefonat në 04-2344-720-069-670-24. Na shkruani edhe Instagram faqen ti me Klodi Karaj, ora është 7:24. Kthemi në me telefonat, alo për shëndetje. Mi mëgjes? Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Alo, është larguar, nuk e ka kuptuar që jemi bashkë, me gjithatë, s'ka problem. Shkoj me telefonat, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Ule zërin televizorit, zotri. Bardiak. Po, të lutem. Sjukë dhe në mirë. Mirë shumë. Ju përshëndet. Faleminderit. Doja të bëjë një përshëndetje. Bëjë më. Përshëndesin gjithë shqiptarët kudo që janë. Super. Respekt, gjithë mirë. Gjithë mirë, zotri. Faleminderit, dashur. Gjithë mirë dhe ju. Bukur i fare. Ne do të shkojmë me tjetër telefonat në dy numrat kontakti që i keni në të djathtë të ekraneve tuaja. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Imi akoma telefonata e parë. Alo, përshëndetje, ule pak zërin televizorit. Alo.
Po, Klodi. Ule zërin televizori, zotri. Klodi. Urdro, urdro, po ule zërin televizori, zotri. A, shtu. Avash, avash. Halo. Po, urdoni. Zotri. Urdro. Po, si je, po, Klodi, a e burdo. Mirë shumë, mirë shumë jam. Ja ka do të fëmijë si. Mirë, vla, mirë. Një fëmijë kam, po. Përqef më mora. Përqef më mora. Sa i mirë je. Të uroj shëndet, familjarisht. Rofsh, rofsh, vla. Faleminderit shumë. Okej. Okay. Shumë faleminderit. Telefonata e fundit për këtë pjesë të parë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ç'është kjo zhurmë ertil? Alo. Zërin tim mirë, fare. Halo. S'ke fajti. Po, mirë mëgjes. Mëgjesë, a je mirë? Po. Ule zërin televizorit, të lutem. Se të fërë me plurë, se të apërë. Mirë, shkojmë në reklama neve dhe kur të kuptohesh që po fletë me mua, do të flasim bashkë. Publicitet themi pas pak në pjesën e dytë. Po, jemi këtu në studion në pjesën e dytë programit, ora është 7:29 minuta dhe ne në këtë orë të parë të mëngjesit ju japim këshillën për ta nisur mirë ditën në fakt. Duhet të konsumoni pak ujë të mirë në mëngjes dhe do thoni ju ku ta gjejmë ujin e mirë, patjetër që ka. Edhe pse vetëm një mundësi në fakt është Ecosoft përmes të cilit trajtohet dhe filtrohet, pastrohet, pasurohet minerali uji që vjen nga rrjeti në rubinetat e lavamanit kuzhinës tonë. Është mjaft e rëndësishme që secili prej jush ta ketë sepse ne praktikisht paguajmë dy fatura, atë të ujit që vjen nga rrjeti, por edhe tjetrin për të pirë dhe për të gatuar në shumicën e rasteve. Kështu që nuk është se do keni ndonjë detyrim shtesë. Përkundrazi, do t'ju ulen kostos, sepse me Ecosoft do të paguani shumë herë më pak se sa shpenzoni aktualisht me ujin e pishëm. Do të paguani vetëm 350 lekë të vjetra në ditë dhe imagjinojeni se sa pak para dhe do të keni ujë që do t'ju mjaftojë gjithë ditën, madje përkundrazi do të keni tepri, pasi janë mbi 100 litra ujë të filtruar në ditë, të cilët janë të mjaftueshëm për të kryer çdo shërbim që keni nevojë në familjen tuaj. Mjafton të telefononi në 067 40 40 504. Ecosoft, faleminderit për mbështetjen dhe atë që keni sjell për ne. Ndërkohë, rikthehemi telefonatave në 04 2344 720 dhe 069 670 24. Vjeni na shkruani edhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Mirëmëngjes, telefonata. Okej, okay, okej. Okay. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Do flisni? Po. Flisni? Kemi pësa probleme këtu në fshatin tonë, këtu njësimin e tokave, nuk kemi njësimu fare tokat. Po? Edhe, të një shtetë të një shtroje, po ja beto pip, jam tova se po më të pa e sumë. Në bashkinë Bulqizës. Po. Çfarë ka problem? E kuptova. Super. Faleminderit shumë, fundjavë të mbar, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Jo, i roj jetë lumë të gjithë qunëve të tjera mos. Okej. Okay. Ule pak zërin televizorit. Po, normalisht. Të lutem. Po, qunëve të Partizanit? Po, lehëm Partizanin fitoj dhe qunëve të Milanit. Okej, dhe të Milanit. Super, mirje. Kalos mirë. Respekt dhe gjithë mirë dhe për ju. Okej. Okay. Kemi telefon tjetër në rëtil? Mirëmëngjesi? Alo? Ashtu, ha? Për momentin, apo? Ashtu, ha? Mirë, presin telefonat tek numri celular atëherë. Alo, përshëndetje? Mirëmëngjesi? Alo? Mirëmëngjes? Alo, mirëmëngjes? Urdhro. Mesi. Po.
jemi një ka familje ka kruja, unë tërmetit. Po. Neve asë i lëjë gjojës në televizorë, asë kone s'ka nga me bo një gjojë ma dhugën. Pa është të vlerësuar banesa juhe? U ka vlerësuar, paska dalë të asësën, aska e koshës me pyrët, asë me shirës, vetë të përshirale, përshirale, lam, nam. Një sekundë, Ani, qëfarë kategori është vlerësuar dëmë? Katra, katra, për shëmi. A, për shëmi. Banës i market, banës e kajti ka morë pas... A, e kuptova. Pra, jeni shpi me qërat, Ani? Po. Në kuptova, okej. Okay. Do të prisin deri sa të rindërtohet i tash, nuk është se... E kuptoj shqetësimi, por me gjitha të paktën lajmi mirë në gjithë të zymëtësi është fakti që e merë një bonusin e që rast. Ne shkojmë me telefonat tjetër në 069-670-24, për momentin në rëtili na informon që nuk e kemi në dispozicion numërin fix. Me gjitha të ju provoni her pasere, se ndoshta ku i dihet. Alo, për shëndetje. Mirëmëngjesi. Alo? Yes. Mirëmëngjes. Me Klodin do vesti. Klodi jam zotri. O Klodi. Ulë zërin e televizorit. Po, do ta. Ulë, të lutem. Klodi duhet bëj një pyetje për këto gratë që kanë punuar në kooperativë. Po. Leja zakonshme unjet. Po, patjetër. Se dëgjoj vetë. Po, patjetër që u njihet Lea. Po, zotri. U njihet. Se vjen koha momentit tani në shkurtje del ajo bashkëshortja në. Po e kuptoj. Po, i llogaritet. Mirë, faleminderit. Faleminderit dhe ju për telefonatën 04-2344-720 dhe 069-670-20. E 4 i ku fare tani Nertil, ora 7:35 minuta, po e mbyllim këtë të shtun sot. Alo, përshëndetje. Mirë, Arditi mirë. Kush jam? Arditi. Arditi. Kush më? Ne ke gatruar numër valla. Arditi. Ke gatruar numër o Skënder? Klodi. Po Skënder, po. Qa ka sot këtë? O Gzibo, qa kemë ola? Po të kam gjopër jo, dojnë me të rrugë edhe kaqë, adhë gjopër të ebë. Mirë, la. E, po, pas orës në ndë atë, rakinë, apo jo? Jo, politike, jo. Pas orës në, pas orës, jo, po, politike. Tali bashkëtove të dyshimi, pas orës në ndë rakinë, thashore. Iqe Gzimin, se, kur fillon për politikë, Gzimin nuk mbajnë, më. S'kemi politik në emision, vla. E di që je demokrat, po s'ka lidhje me këtë. Edhe ai që është në bindje të tjera, nuk lejo të flasë për politikë, jo për ato që ka, që mendojmë që i ka shkaktuar politika. Po. Tani, partia ime është më mirë se partia jote, nuk ka vënd në emision dhe ti e di këtë. Po sot i shek dhirë mbrapsht. Alo për shëndetje, si shdo ditë, alo për shëndetje. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, alo. Alo. Ule një pak zërin televizorit. Klodi, përshëndetje. Ule pak zërin televizorit, të lutem. Përshëndetje, kam po, ullur. Përshëndetje, flisni. Unë desha të pysë kam dalë në pension në 2014, dhe kam mëllur atëhere 39 vjetë e 2-3 muaj. Po 39 vjetë. Po. Ta një mësi, ta shi, ka dal një liqa uotën a... Sa te e njëm blërshu me... 35. Po, e di, me liqin e vjetër, po punohet që edhe këto vitet logariten. Për në? Êshtë duke u punuar që të njihen edhe këto vite. 39 vjetë. Po, pra. Okej, okay, falinderit. Shkoj me telefonat tjetër në 069-670-24. 24 dhe 04-2344-720. Kemi telefonat? Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri, mirë se erdhe. Deja të pyes, të dizova një diska të 23 për të qapin. A është heqa si është patentën e qapin? Në dinin tim është hequr, pra. Nuk është, do më thonë, nuk është më me ato shpenzime që u tha në fillim. Më kuptoj. Ashtë në kostë tjetër? Si, po, pa tjetër. Se ishte shumë.
Faleminderit. Juve. Mirë. Jemi për ndonjë problem, tu nuk jemi për gjëra të tjera. Për shëndetje. Shëndetje. Urdhoni. Mirë mëngjes, zotri. Po, bashkë jemi. Po, të nga dursi telefon, e? Po. Po, në shkëzet në lagën i shtullë. Êshtë në liqen i vogël. Êshtë në liqen. Dhe me në dytëm, e filluat dhe në edhe në kera i me këtë, dhe në gjithë dhe në... Po, nga kush i dhe në plerat? Por, dhe? Kush i hedhë në betjet aty, them? Po, në makina, dhe në qina, dhe në gjithë bëjmë ndërtime një në tjetë, dhe në në Mirë, ndoj një institucion, nuk ka aty që të reagoj, apo? Po, e kemi marrë dhe policinë dhe marrë të herën në telefon. Asi, ja. Njëra ta, dhe men, po, është, po, dhe janë dhe në duke qitë. Ku ndodhet edhe një kjo liqeni? Por, dhe? Ku ndodhet? Në një shtulla në Shkëzet. Në lagja një shtulla, në Shkëzet. Po, po, e dëgjova. Ka kohë kjo fenomen, apo jo? Po, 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 po. Ka shumë, ka kohë. Dhe më në hemba se e, dhe më në qëndrojmë nga njërë, dhe më në që vjen policia një në tjetën, dhe se e vëzdojmë për. Okej, të interesohemi, faleminderit shumë që... Ti të gojë edhe me foto me një me tjetën, se se kam problem për. E, kuptova. Jo, mos, që problemi do kete? Falenderoj shumë edhe një do ta përcjellim problemin. Edhe unë falenderoj. Okej, okay, ditën mbar 7:40 ora, jemi në pjesën e dytë të programit. Ora juaj edhe për këtë të shtunën datës 27 nëntor 2021. Mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. Jam i Gjysi nga Kosa. Aha. Kam dalë në pension para një muaji. Akoma nuk kam marrë pension e parë. Pse? Pagova në shumë 2.500.000 për 5 vjet. Nuk e di internimi quhet për vitrësi pune. Kam vënë firmë bordero. Po, pa tjetër. Nëse jam paguar... Kam qenë internuar as politik, as ordiner. Nuk e di se përse kam qenë internuar. Nëse ke... Po, që tjetër, nëse ke punuar dhe sigurimet janë derdhur, pa tjetër që po. Unë kam punuar në internim dhe kam vënë firmë bordero. Kam asë aleka kishë kooperativa, 30 lek, 70 lek në ditë, nuk e di, gjera tila. E kuptova, me gjitha të përse nuk e ke marrë ende pensionin? Pensionin e kështë në të torë, po më sonë një dy pengesa, do të verifikojmë këtu, do të verifikojmë atje, dhe më thanë që tani ti do të paguash 9.200.000, më thanë do paguash 2 milion të vjetë a flasim, po. E 15.000 kam paguar, e 16.000. Që di madhe, emrë si e keni ju? Vangjush a Nesti, jam nga Korça. Po pa baj Vangjush? Nesti. Nesti a Nesti? Po. Dhe mbimri parë që kam druar mbimri, kam vangjush mbimri, po baj dhe kam Vinçani, Vangjush Vinçani. Si e ke të sigurimet, Vangjush? Urdo? Të sigurimet si e ke të dokumentet që ke bërë letë? Vangjush a Nesti. Oke. Okay. Mirë të pjusin, faleminderit Vangjush. Më... Si? Po, Burgu, kam punuar dhe kam qenë i dënuar ordiner në spaq. Jo, Burgu ordiner nuk logaritet. Nuk logaritet, jo, falem dhe. Jo, për të do marim përgjie për internimin? Do ta gjeju mundësim, pa mera. Mirë, falem dhe. Ora 7:42 minuta, të presim telefonuas të tjerë, edhe për të pjesë të dytë në 04-234-720-069-670-24, sërish me një jemi, nërtila po jo. Mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Po, mi mëgjezi. Mi mëgjezoj. Mund t'ju pysë për gjithka. Me pa tjetër. Përshëndetje i herë. Përshëndetje. Jam nga një qytet në veri, jam kujdistare. Dhe me ditë, qërë pagese kanë kujdistaret në rreset e tjera? Se unë vetëm marrë 1.300.000 lesh. Njësoj është pagese a zonjë për kujdistare. Dhe... Ashtë një moni papam, kur pa, që ishtë se... një edukatore, një moshë e zërë dherin 3 vjeq, është mund shumë edhe jena në presion të fmive të prinit, jo të fmive. Ku punoni ju? Gjdo sekund e gjdo minut. Ku punoni, zoj? Ku, disha me ditë qërë pagi se kanë edukatorit në një qytet. Njësoj është? Njësoj është pagi sa, zoj? Njësoj është? Pa tjetër. Okay. Më falni. Asin gjëfare, falim derit për telefonatën edhe juve.
Ora është 7:43 minuta. Në pritje të telefonuesve të tjerë, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Flisni, ju lutem. Okej, okay, është larguar. 04-2344-720-069-670-24. Askush nuk shkua për problem, sot se dipse. Ndoshta keni bërë një pakt me veten që mos i tregoni problemet të shtunave. Megjithatë, okej, okay, po nuk kam kohë me mesazhe. 04-2344-7200-069-670-24, ora 7:44 minuta, shkojmë telefonat ertil. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhro. Flisni. Po, gjithmonë, mjesë të mjesë, zotë i Klori. Po. Mi po, kemi një fëmijë të vogël ka lidhur, ka rreth 3 vjetë e zonë. S'ke marrë 50.000 lekë. S'ke marrë problemin. E di. Fiksi gjithë shqiptarët e tjerë. Të presim. Të presim. E për shteti, në neve i kërkon lekat. Po, po, pa tjetër. Beni qa se muzo dhe mos beni qa për ju. E, po si pra. Përshëndetje. Faleminderit, faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Shkoj me telefonat tjetër. Përshëndetje. Okej, okay, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Klodi, ora njës. Po. Flisni zonë. Ja, jam një dëgjuse. Edhe kisha një kërkesë për Klodi. Më thuaj, bashkë jemi zonë, Klodi jam. Klodi e? Po. Samir. Përshëndetje. E thamë, po. Zonë që të shonë. Okej, okay, edhe unë zonë që të dëgjoj. Edhe kisha një propozim. Po, më thuaj. Unë jam banore këtu në Shalvare. Ka qerdhe. Ka shkollë, ka të gjitha, pushat e nisit gjitha, s'ka një kopës për fëmin. Se fëmit, shkojnë oke voku, ose poshtë atje ke ekspozita, mija merë që lokë me misi sa ma, për të kesh, se nga qërja në kopës. Po bra, fix. Një propozim se fjala jo nuk është bukur. Jo, shumë mirë, po duhet se është gjithajo zona, ti çudi e madhe që s'ka. Është gjithajo zonë. Kopshi ka qenë të keqë nëna. Po pse kanë hequr? Kopshi ka qenë, po e zun këto. Pasanikët, këto që edhe nga e kanë bërë vila. E marrë. Atë ta zgjidhi bashkia. Duke filluar që nga parkurinia e deri ke ekspozita, po është gjithë ky. Vetëm Shalvaret ka 21 shkallë. Plus palacet e reja që janë. E kuptova. Se prindrit, ikim se edhe në gjyshet. Prindrit ikim, ju i punoni, administrata punon gjithë, orar për orar, edhe në punë private. Orar për orar, na dedikohet neve, që ta majmë. Po pra. Shumë mirë po të bohe, po të realizoj. Pse jo? Unë të falenderoj nëse s'ke diçka tjetër, zonjë. Shumë falenderoj dhe ju për telefonatë. Okej, okay. Super fare. 7:47 ora, në pjesën e dytë jemi, shkojmë me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Televizion ora? Po. Klodi? Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një pensionist nga Firi, kam punuar në uzinën e Basit, në bas pensionit, në basin busha 650, gati 3 vjetë. Kam paguar të gjitha sigurime shoqërore, shëndetësore, taksa të tim, ashtu si kam qenë në punë. Po edhe? Edhe shtohet gjithë në pension? Se ka daj, kam lexuar në për gazeta që shtohet 2%, 3%, nuk e di, e zbergje ligja, ka daj në një ligja. Qfar moshe keni ju? U jam gati 69. Pra ke dal, je në pension apo jo? Po, në pension. Dhe gjatë se periude ke punuar? Po, kam punuar, po pensionin e kam marrë.
E, po jo, nuk përfiton atyre. Përfiton 0.5% në muaj ose 6% në vit, nëse... Jo, ka qenë zinë privat, ajo ka qenë privat, i privat i përfiton. Do ma dëgjosh apo jo? Urdhëro? Do ma dëgjoni? Urdhëro. Si në privat, si në shtetëror, periudha e punës pas pensionit, logaritet si shtesë në pension, vetëm në rast se ju hiqni dorë nga pensioni për sa kohë do punoni. Si në shtetë, ashtu edhe në privat. Jo, unë ka punuar në privat e ka marë. Edhe njerë, po të them gjë tjetër, zotris, nuk më kuptove. Sa vite ke punuar të kompania private? 3 vjet. 3 vjet nuk do të logaritet asin lek në pension. Sepse ke marrë edhe pensionin edhe rrogën. Nëse do kishe hequr dorë nga pensioni për 3 vite, kur të rimerje pensioni pasaj, do e kishe më të lartë, 6% në vit, për, pra 6% për çdo vit. Unë e dija të li, po ai ka qenë subjekt privat. Nuk të nuk merren në privati në sigurime shoqërore. Ai dashur edhe një herë, a ke qenë i siguruar ajo puna? Po, i siguruar jam. Ke marrë edhe pensionin njëkohësisht me rrogën. Po. Nuk e përfiton 6% në vit. Ç'të të them tani? E di që nuk e përfiton. Po çfarë doni pra? Kam lexuar nëpër gazeta që thon që ata që kanë punuar këtu mund do rritet të përfitojnë nga sigurimi shoqërore 2%. Jo, jo, më ke dëgjuar gabim ose ke dëgjuar për indeksimin 2% 2.3% që është për gjithë pensionistët, jo, jo, s'ka lidhje me. Jo, jo. E kam lexuar në gazetë, po po, nëse nuk ka dalë ligj thoj. Okej, jo s'ka dalë ligj, po nuk është kështu, se s'ka se si tjetë. Më kupton? Për të, jo, për të dhënë bin. Në gazetën Panorama prandaj them. Okej, dakor. Shkoni te sigurimet nëse nuk ju pëlqen përgjigjja ime. Po. Faleminderit shumë dhe urime dhe sukses. Faleminderit juve, zotëri. Ora 7:50 minuta, pensioni përfitohet, shtesa e pensionit, fakt 6% në vit, pas pensionit përfitohet vetëm nëse juve hiqni dorë nga pensioni për sa kohë do të punoni. Nëse i merrni të dyja dhe pensionit dhe rrogën, nuk përfitoni shtesë në përfundim të punës pas X vitesh. Telefonata, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Më falni për shqetësimin. Po? Kam qenë disa vite me leje qëndrimi në Itali. Kam punuar atje për 10-12. Ju kam marrë para një javë për problemin e konvertimit të patentës. Kur shkova atje, konvertova patentën në një patentë shqiptare në italiane. Po. Mërë në 24 orë dhe mora patentën italiane. E di se... Në Shqipëri. Po, e di, e një orë asin të Shlaguar, ka në linja. Me gjitha të, okej, unë kam për cilë një... Një gjusën fjale për aset tila në përgjithsi pa tjetër. Me gjithë atë shko me telefonat tjetër, mirë mëngjes. Alo? Alo? Po? Më falin se unë dërpërëpit se dhe... Okej, s'ka gjë, po më thuaj, problemi linjës. Po pra, problemi i konvertimit patentës. E di, do të kthej përgjigje nga hëna. Ai. Këtë treni vjetër. Ajo kongë më kujtua. 751 ora 04-2344 729-0679-670-24. Mba unë pjesë e programit edhe për ditë në sotme. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Në Taranda, po kam një problem. Më thuaj. Me legalizimin. Kam 9 metra. 9.7 metra katror dhe vete t'i paguaj ata më japën atë letrën edhe për lek edhe bono cesari son 400.000 lek bono ose 20.000 lek bono cesari kur bono ne nuk kemi në treg nuk gjojmë bankat nuk në japën edhe këta për taktën dhe bankën që janë këto bono cesari që duhet paguajmë ne kur ne paguajmë lek. Me bono cesari në vina vete 3 fishë qëmimi ataja. Nuk gjim do të zgjidhje. Pyesëm kështu del sistemi, thonë. A mund më ndimush? O, duhet pyes, nuk e kam ideni, dashur, duhet pyes për këtë, se kam të gjuar në njërë. Dakord, edhe nga java tjetër do metemi kontakt. Okej, okay, Rolf, falemderit. Falemderit dhe juve. Presim telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Alo? Përshëndetje. Alo. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Jam një qytetar nga Tirana. Po urdhoni. Do të bëj një udhtim para Angli. Desha të pyes, vaksina kineze është e miratuar atje? Do të thonë nuk është pengesë për të ikur. Jo,
ka karantin? Jo, pra, jo, karantina bëhet vetë në rast se do dili pozitiv në anën tjetër të kufirit. Më kupton? Kështu që nuk është pengesë, nuk njihet për 1, 2, 3 gjëra që ata i kanë të ndarë sipas vaksinave të certifikuara, por nuk ju ha probleme, nuk ju bëhet pengesë për të dhëtuar, më kupton? Qof në Angli apo në çdo vend të Europës dhe jo vetëm. Juve faleminderit, shkoj me telefonat tjetër. Po, më thuaj, po vetëm ulën çik zërin e televizorit, ë? Alo. Faleminderit. Po kishe diçka tjetër? Ah, jo, faleminderit. Ah, okay, mirë. Gjithë të mirat, shkoj me telefonatën e radhës në 069 670 24, sepse numri fik sot e kemi pak si pa qejf. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po. Bidem pak me Klodin. Po. Klodi jam, zotri, flisni. Eh? Klodi jam, Klodi. Klodi e. Po. Klodi. Më thuaj. Mirëmëngjes dhe njërë. Para dy ditësh të thash për hipotekën, bëra një ashtu për hipotekën. E kam certifikatën e shtëpisë, edhe hipotekën nuk e kam tash. Unë kam nevojë për një shtesë, vetëm bashkia më thotë nuk ke hipotekën. Çfarë shtese? Me 5 vjetë. Që unë i kam paguar... Pse s'ta japin hipotekën? Përse nuk t'a japin certifikatën e pronësisë? Çfarë të thonë? Nuk e di, do t'a marrë, prit, si ke... nuk e di, certifikatën e kam në shtëpisë. Jo, se ke... hipotekën nuk e kam. Po pra, se ke ti certifikatën e pronësisë? Ti ke... certifikatën e pronësisë. Po pra. Ta shi, t'ash para dy ditë, më the mua do t'a shikoj. Emri, si e ke emri, që t'a sho? Yli Navrushmenko. Nga flisni ju? Nga flisni? Yli Navrushmenko. Nga flisni, zotëri? Nga Kamza. Prit pak. Me si ke aplikuar? Aplikuar për tokën, unë si ke aplikuar, si ke aplikuar vetë, ke aplikuar me noter, ke aplikuar si? Po me noter ja kam vajtur në atje hipotekë, me atë që kam bler tokën me noter, edhe me shtetin e kam paguar tokën. Nuk e, nese, mos u lodh, nuk e pyeta për këtë, po nese, mi jep një numër telefoni. 068 68 Po. 09 019. Ok, se duhet të flasim në telefon, faleminderit. Ora është 7:55 minuta, të presim telefonat fundit për këtë pjesë të dytë të programit në 069 670 24. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Alo. Mirë mëgjesi. Mirë sot. Mirë shumë. A mi gjohë ma për jo, Gjodi? Dë gjohë, zotri, vetëm pak shpesë se nuk kemi kohë, ju luta. Pa të këptej. Jam të esër të e fundvidit, ishin e 9 vjetori i përbashkis dhe 7-7 vjetori i shvim dhe ndeot. Po. Si ka u si me bërë fjallë për gjonat ma elementare, ma domozdose, për mdjetës, për më gjithë tine viteve, si ka mundësi, unë në më përveni, a dhjetëm, Shqipëria, në vend numëro, nuk hetë për para, arse, për mu, më shakup të unë, arse për shame, e shpëndame, nuk e di, së ka garanci, jetë e shqiptojë, nuk mena dhe nuk ka, dhe në shështë e të tjetër. Nuk kemi garanci për jetën, jo matë, është, për tjerat, zbohat tjallë. E, kuptova, ishe shumë i qartë. Shumë faleminderit, faleminderit edhe juve. Shkëm reklama, pas pak rikëthemi në pjesën e tretë programit. Unë të ka marë disa e. Po, për shëndetje. Për e korenin, kam të rekondrata. Po. Nja e shprejrë pare, anë palin, e në shqyrë kryesore. Po ta kemi për qëtë probleme, pa, qëfar doni? Me dokumenta me tëra, si? Kam paguar e 5 lekse. Po për qëfar paguam, përse ne kemi transmetuar, e kemi për qëtë problemin të dhe në ashtu që është në regu. Paguin asidje, se shkruan e hipje. Si? Paguin e hipje. Po si shkruan e një kontrat që nuk e existon, ma? Po? Kam një ashtu tjede kontrat. Paguin a 10 lekse, a 5 lekse. Po nga i ke gjetur gjithë të kontrata, ma, zotri? Janë braktisur ose nga tërmeti. Atere, nëse janë braktisur nga tërmeti, duhet të zgjidhësh kontratën i dashur. Po,
Ore, mi un kapsati në rrugë po. O zotrin, ne kemi pyetur problemin tonë dhe na kanë thënë që thjesht të bëj kërkesë për heqjen e kontratës dhe kaq, domethënë, kudo se ke marr disa herë, të lutem. Faleminderit për telefonatën. Do shkojmë me tjetrën në 04-2344-720 dhe 069-670-24. E para duhet të sqaroni problemet me veten një herë dhe të bindeni që ekzistojnë dhe që ndrojnë, pastaj na informoni. Ju lutem se ndonjëherë dalim edhe bluff. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhro. Kemi problem do të qasim me Klodin. Klodi jam. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje dhe njërë. Kam i problem me pension e gruas. Mm-hmm. Më ka dalë në pension në muaj shkurt, edhe ka punuar 5-6 vjetë në kooperativë. Po. Edhe ditë e punës janë hedhur në diemër tjetër. Problem. Aha. Edhe kam vajtur, jam interesuar të sigurimet, edhe ai diemër nuk figuron. Kam përshtypje që do zgjidhësh me gjyqi dashur. Urdhë? Kam përshtypje që do ta zgjidhësh me gjyqi këtë problem. Faleminderit. Juve faleminderit. Ditën mbar telefonat tjetër në 069-670-24 dhe 04-2344-720. Mirëmëngjes. Alo? Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes. Po, urdhoni. Klodi, nga po? Elbasanit, tash. Urdhro. Do t'i bje shumë shkur. Do li gruën pension, nëse i gjetëm 27-4 muaj, po grumulloja letrat e mija, më dilëshim 5 vite sigurimet e demokracisë, 2004-2005-2009, tashi, unë i gjeta, dhe në skandal pension, jam regull. Po qëfarë? Po grusi, ta konë shtesë për këto 5 vite që u gjinën? Pa tjetër. Pa tjetër që po. Nëse janë emër të saj, pa tjetër që po, zotri. Shiko, lishenca ishtë në nëmën tim, po në kisha 5 punëtorë, siguruar. Po pra. Të cova list pagesat këtë atimet, po. Se atje dilëshin paguar e këtë sigurimet, ja. A, e kuptova. I cova këtë sigurimet, një raptuan, të shqipytje i me shkjoqë. Po, po, pa tjetër, po. Ka shtes pensioni për këtë po, sigurisht, sigurisht, nëse janë gjetur të gjitha vitet për gjithë punëtorët, pa tjetër që ka shtes. Për të gjithë më gjinën? Për të gjithë ka shtesë, nëse janë të gjithë në pension. Tashi do emën mbi emën? Jo, shko të sigurime dhe më shtesën. Mirë, të falenderoj se zdo të akon. Falenderit, jo, s'ka gjë, e ke në regullë. Falenderit për telefonatën, gjithë të mirat. Kemi tjetër në linjë, mirëmëngjes? Nuk kemi, prapë me një jemi. 069-670-24, nuk e di nëse është therë pasera, po jo numëri dytë. Alo, mirëmëngjes? Përshëndetje, zotri. Përshëndetje dhe ju. Po. Kam një problem me çështje pensionit, desha me fol me Klodi. Klodi jam zotëri, flisni. Klodi, unë jam, kam dalë pension po. Para 3 vitesh, edhe kam paguar siguracionin në firmën, firma nuk i ka dhënë parat. Unë kam humbur gjyq ka 3 vjet, nuk po vjej rrugë zgjedhje. Lutem më ndihmosh. Nuk ka pa marr vendim gjykata, nuk më bëni asgjë dashur. Jo, nuk ku vendim gjukate. Gjukate ka sa Allah të kanin të personi që është, është person... Deri kur të meret vendimi gjyqit, nuk mund bëjmë asgjë as ju as ne i dashur, për fatë keshë. Po, këta vonesa që ti bëjmë... Deri në 3 vjetë të logariten. E kam po 3 vjetë që i kam kaluatë. Jo, edhe njerë. Pra, nëse pagesën e ke të prapambetur, deri në një periud për 3 vitesh, të kthehet. Nëse kalur më shumë, nuk të kthehet. Pagesa e sigurimeve. Ndërsa për problemin që ke, duhet presësh vendimin e gjukatës ndërruar. Pa vendim gjukate, nuk mund të bësh asgjë. Po këtë gjukata, po mëse allatëm, për këtë kam problemin, gjutëm që është i gazetarë. Te cila, po jo, s'ka lidhje, a ke avokat për atë? Kom avokatin, po pra. Gjukatë sa e ka hikë në burkë dhe këta e kanë lënë dosën e të të nëllë. Okej, okay, duhet të ndërsot avokatës, zotëri, për atë. Falenderit. Lutë. Për telefonatën, gjithë të mirat, ndalemi në tjetërën, presim pak qaste, sa po dy linjat jenë të hapura në 069-670-24, vetëm këtë numër kemi në dispozicion për momentin. Ka telefon, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes, dhe sot flas sakt me Klodin. Po, urdhoni, bashkë jemi Klodin. Flisni.
Claudio, jam një kish i knaqësi që flas me ju. Edhe për mua, faleminderit. Isha për interesume për të fol për punën e legalizimit të shtëpive. Po. Jam një person nga Ndroqi. Po. Kam qenë 2010 që i kam fut letrat. Dhe shkojnë me pyet atje, ato thonë janë duke dalë, thonë po, akoma s'kan dalë, po në farotë, në shkojnë me 10 vjetë. Sa keni? Për legalizimin, në? 10 vjetë, dhe në 2010, në 2021 që të shi. Shumë. Po mos kanë në një probleme me pronat aty zonë, apo jo? Jo, nuk kemi problem. Po çfarë ju thon se një përgjigje besoj duhet ja u kenë dhënë se pse vonoj kaq shumë. Edhe ato thon përderisa thon, po keni bën legalizimin, përderisa thon që janë mrena. Pra i keni keni bër, po edhe një herë, pra ju kërkoni legalizim tani apo certifikat pronësie? Jo, un për legalizimin po flas. Mhm. Po s'mi kanë dhënë fare, keni aplikuar. E kuptova, po sigurt që do ketë një problem me pronat aty zonë. Në emër të kujt është? Po në emër të kujt është? Po s'ka mundësi kaq shumë vite, a? Shtëpiet janë emrin e Abdullah Salës. Abdullah Sala? Është i, më thonë që është pronari i shtëpisë, burri im. Po, e kuptova. Duhet të pyesim zonj, dakord? Mirë, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Shkojmë me telefonatën tjetër në 069 670 24 në këtë pjesë të tretë programit edhe për sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po urdhoni, uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Patjetër. Faleminderit. Super. Po zotri. Po Klodi jam, Klodi. Klodi. Po. Kam bërë një kërkesë për të rrëqe pensionin nga fshati këtu në qytet. Po. Ka një muaj e gjysëm dhe akoma nuk po vjen. Tani duhet të di sa kohë mund të rriqet të pensioni nga një qytet në tjetrin, apo nga fshati. Po, besoj një muaj shumë është, po më pak. Po si ka mundësi, unë edhe dje i isha me tjetë. Qëfar ju thonë, qëfar përgjigje i japin? Dëpresë, po që të presë, unë thash, unë jam me... Po pse nuk e kaloni në bankë pensionin? Po nuk e dinja, unë e futa gjisë, shoja këtu në Tiranë, në ta që dhe të vinë gjithë dokumentat, shumë shpet. Si e keni emrin ju? Mirë po, pse do se... Emrin si e keni, zotri? Urdhe? Si e keni emrin? Unë e kam Bajram Zhinga. Si është mbi emrin dhe njërë Bajram? Zhinga. Po, pensioni është i gruas, nuk është i... Po, mi më më thujemi në gruas tani, bo, Bajram. Po, mo, pse i bën këto gabime? Po, ja. Rukje, Zhinga. Ringa? Zhinga. A, Zhinga, okej. Okay. Po, baba i zonjës? Ali. Kur e ke bërë kërkesën për transferin pensioni? E kom bërë që në 1/8 Në 8 Po. Okej. Okay. Të pyesim. Edhe më thamë, dje të presi, dhe shra, për që presa, shumë jam... Le të jemi të ditë të smurë, po... Ku banoni tani ju, ku banoni? Unë të në Alias. Në Alias. Dhe pensioni ku i ke pasur? Në pasur në Burrel. E kuptova. Në fshatar Burrelit. Okej. Do pyesim, faleminderit për telefonatën, gjithë mirat. Ora 8:12 minuta, 069-670-24, ky është numri i telefonit me cili mund të bëni pjesë e programit. Të paktën deri këto momente, sepse numri fiks nuk e kemi sot në dispozicion. Alo, përshëndetje, vazhdo në akoma. Uleni pak zëri televizorit, ju lutem. A kë zëri televizorit? O, Klodi, përshëndetje njërë. Po, gëzuar. Të kam marrë dhe një dy që e të tjera, dhe të falendroj njërë që e interesuar, dhe kam për dokumentet e një person social që nuk të njësës djallit. Po. Për fundim ishë erdi, dokumentet janë dërguar që në muajnë korrikti dhe që 2 meses. Erri tashi, po. Dhe e di që është interesimi jytë, edhe sot të fillon më një nëndorë të vitit 2021. Po kë një vit, ku të hajë kënjëri? Të drejtë ke, në fakt,
Po, si qartë në rrugët në ndjeku, në duha vetëm... Po, atë ka dalë tani, pra, nuk ka rrugë, do më thonë, ajo do të lidhet që në momenti kur delë përgjigja, kempi. Në kuptonë? Me fjallë a i vitë, nuk ka mundë si të... Jo, nuk ka, vetëm, që në momenti kur është... Kur ka ardhur përgjigja, pra, atëre do të logaritë, në kuptonë? Falemderit shumë. Shumë falemderit dhe juve, ditë mbarë. Shëndetet mira. Okej, shkoj me 670-24, jemi drejt për drejt ora 8:13 në pjesën e tretë programit, edhe për sot. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesni. Me ke po flas? Me ke doni juve me? Klodi. Pe po Klodi jam. Ah, përshëndetje Klodi. Mirëmëngjes zonj, nga Korça më dukesh apo jo? Jo, jam nga Pogradec. E po mirë afër jeni tani. Dëgjoj këtu. Po. Këtu. Kam një pyetje, po nuk e di sa sa do më sqarosh. Kemi aplikuar për një tokë 300 metra këtu në fshat Udënisht. Ajo kadastra Pogradec. Po, po, po. Edhe kemi vajtur, nuk numërohen që më 2004 që i kemi marrë të gjitha hartat e tokës. Vetëm një na pengoi në Nasrorratin, ai sa më tha njëri i atyre të hipotekës, ai të shtunën, mor djalë thash, mos u thante të shtunën në shpërshim, nuk keni juve të shtunën thash. Ma po më vinë zonë, thash tashi që po vinë me burrën këtu po dhe ndisë. Si u bën këto karta tona, të tëra i ka marrë vetëm një pjesë. Tani çfarë kërkoni ju për tokën zonj? Tashi këtu çaj janë çoza këtu e të hipotekave dhe. Po çfarë kërkoni ti bëni pronës ju, ta legalizoni, ta hipotekoni, çfarë? Jo, të me japin që vëtikatën e tokës, që më takon. Po ndoj përgjigjet kanë dhe, sepse të kanë zjatur ka shumë apo jo? Jo, ja po i rishikojme, ja po i rishikojme, thonë. Po kur të vdesune? Si, ku e keni marrë të pronë ju? Nuk tu në fshatin Udënisht. Me 7501-in? Po. E, kuptova. Pra... Tashi, edhe një problem tjetë kemi këtu në komunën e Udënishtit. Po, e para, zonë, po mos e ka dikush tjetër atë pronë dhe du të bjesh dakord dhe me atë? Jo, e ka me tapi. Si me tapi? Po kur ke tapin, çfarë do? Çfarë do? Po ja dhe që aplikuam në kadastra, që të marim qëftikatrat. Vetëm këtë pjesë nuk na i ndjerin qëftikatrat. Do këti problem aty, pa tjetër. Ja ta shikojmë, thonë. Në emër të kujt është kjo pronë? Eduard Torollari. Eduard kush? Eduard Hamza Torollari. Torollari, ja? Po. Po? Ta shi e një problem tjetër kam të këtyre të me kryetari komunës. Kemi një problem këtu me komëshien, jemi ankuar disa herë, që ta shi neve na vinzore edhe që të ziremi, të pasaj po uzure, do të ofendoj, do të ofendosh, do rriesh, sa më në fund pasaj ngellet edhe vrastja. Se burrat kanë një parinati pasaj, o të vrastë, o të vrastë. Problemi, zë problemi, po nuk është kështu, aha? Problemi, ta zhidhim e të mirë. Kemi vajtur në komunë, që e kryetari që ka hyrë, tashi Klodi, nuk jam bajnë në ngjimë. Ik nga bashkia, vajtëm nga bashkia, kemi berë ankesë, nuk në zhidhim. Si të ta zhidhim në rekë të punë, tashi kryetari komunës jo. Me komëshinë, goj me gojë jo, nga bashkia jo. Si ta zhidhim këtë drejtën e ku ta zhidhim? Policia. Po të lajmërojnë policinë? Po, pa tjetër. Po të shi, e të mund e vejnë, po të da bërshë të si pra. Policia, të gjokë të sejnë këte, ama. Jo, tani mos të duaj këtë gjë për policinë, nëse nuk e ke provuar. Provoje, pas taj shaje. A, mirë. Dakor? Nuk e shaj, po shaj këtë të komunës një herë, të ndihë. Ata që i ke provuar, shaj, dhe me liber shpije për duash. Ata që si ke provuar, provoje, pas taj, dakor? Në rëko për... Zojnë, diluni borgjit, lajmëroj. Telefonata tjetër në 069-670-24, ora 8:17 minuta. Mirë mëgjesi. Alo, përshëndetje. Ule një pak zërin e televizorit, ju lutem, alo. Alo. Ule pak zërin e televizorit, zojnë, të lutem. Alo. Alo. Po, urdoni. Ule një. Po. Lodi. Flisni, zojnë. Para një dy ditësh jam të paspal që të mora nga princin. Për shpinë që më ka rënë tavani atë. E kemi për cilë dhe dashur. Për pak besoj disa ditë më vonë do ta kemi një sqarim. Do të marr unë telefon, mos u shqetëso. Mirë. Të falenderoj për telefonatën. Ditë mbarë dhe për ju. Mirë. Okej, kemi dhe mesazhe, po
pak më vonë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. E jam ajo interesuara që ka marrë para një javë, o kështë për Vlora, për të të certifikatë. Me emër? Zuhurej Zeiri. Si, si? Zuhurej Zeiri. Për certifikatë pronësie? Po. Zuhurej. Është në shqyrtim dosja juaj, më kanë thënë nga kadastra, zonjë. Urdo? Është në shqyrtim dosja juaj, më kanë thënë nga kadastra. Nuk e di nëse ju kanë lajmëruar dhe ju? Jo, s'ka kanë lajmëruar, njeri presin për gjithë okay. Nga ju, prandaj. Po pra kjo ishte, është një shqyrtim dosja, kështu që presim edhe disa ditë. Ndoshta e nxjerrin. Juve faleminderit, asgjë fare. Mirë, telefonat në 069-670-24, vetëm këtë numër mund bëni pjesë, edhe për këto minuta të mbetura të emisionit. Mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Çka do të folëm me Flotin? Po, bashkë kemi, flisni zotëri. Mirëmëngjes, Rika, luaj urime për emisionin. Faleminderit. Kam një diçka të vogël. Më punon nusja në sanitare në shkollën në Universitet të Korçës. Po. Edhe në gjitha këto, tash zoti Dirama ka thënë që po punove në shtet, paga minimale është 400.000 lekë. Jo, 300.000 lekë. 300.000 lekë. Po. Në rregull, 300.000 lekë. Në gjitha këto. Kudo, dhe në shtet dhe në privat. Fëmijëve, që janë pato. Po. Si ishte kjo? Në gjitha këto që me 196.000 lekë me nusja. 196? Po. Po si ja kalojnë këto 196.000 lekë? Sepse është me 6 orë punë, edhe më kërë erda më interesova në institucionet tona këtu në Korçë, më thonë ti ke kaluar në shtetin grek dhe të bëjtë pensioni fëmijëve. Si, ke kaluar në? Në shtetin grek, si punëtor sezonale dhe ke edhe të pritet pensioni fëmijëve. Po, pensioni ndërpritet në E di. Në momentin që ikën në Greqi dikush nga antarët e familjes, rasti konkret babai, i hiqet pensioni automatikisht. Si ka mundësi, si ku mund të drejtohen ndërtuese? Po nuk ka të drejtohesh, është ligji kështu zotëri. Është ligji? Po, patjetër. Okej. Okay. Faleminderit, ditë mbar i dashur. Gjithë mirat, 8:20 ora. Në pritje telefonatës së radhës, numri i kontaktit që e keni në të djathtë ekraneve tuaja. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Si? Po, Klodo. Urdhro. Kemi çik problem me pensionin. Po, më thuaj, nga flisni ju? Nga Shiaku. Nga? Nga Shiaku. A, nga Shiaku, po? Kam problem me pensionin e plus. Po më thuaj. Këto për t'i me lu lek, t'i me lu këllaj. Le 6 vjetë kooperativ në i humën. Në vërtetim të regut, që në vitin 80 e ka morë. Në firmë kryetarit kooperativës, shefit tanit, shefit sektorit, nuk e njërë se se gjithë një gjundë. Po. E dhe humën 6 vjetë. Një vëtë është, këto që apërin të kërkojnë si, edhe me të dekë para kohë, e ke përësysh. Pse mo? Pensionin e kam hudhë në bankë. Ne për banka e kam blokutës. Pse? Se ka i regu zdo 6 mujë shka në firmojës atje bërë kontrata si jenë të regu. Që je gjallë, po qoja? Po, për qeshe, për është firë shëndërëcore. Ske pasur ko? Nuk është firmojës. Dhe shka vëjtë dit, e keni firmojësët, kje banka. Ne për pensionit dhe tojtë, egzistojnë në bankë. Ku e shkon automat me e mërë, nuk të e jetë automatin. Pse? Qëfar thot? Qërësha nuk me shka këto, që të kam në zeve. Në të gjitha bankomatës, se mos ke shkuar një bankomat që nuk punon? Po ja, buë kja me që ke blek... Këtë ishte? S'kemi lanë në dorës, s'kemi lanë Tiranë, pa i përmën, që të rukë këtë mu. Po si nuk t'i jem, shko të banka, pyet. Po kja, ishim kjo banka në. Qëfar tha banka? Si? Tetojnë e kanë zera e në bankë në gjenja. Po pra po, po s'ka mundësi ta ditë jetë llogaria me para dhe të mos dalin lekët. Po nuk del, kurse nëndori nuk e ka hudhur hiç. Nëndori nuk e ka dhënë hiç. Po mëos nëndori s'ka mbaruar se merret pensioni përpara, kur e merr pensioni? E merr në fund. Jo. Ë. Në tetor merret ti shtatori. Një sekond tani, një sekond. Po nëndori merret ti tetorit. Ne fjalë janë 2 muaj pa marrë. Një moment tani. Pra, në kartë ti ke paratë 1 muaj apo jo? Po, paratë janë në bankë. Dhe në bankomat nuk të dalin. Nuk më nxjerr. Te sporteri në bankë, shkuar për këtë?
shku me firmosëm, edhe sa më... Jo, po nuk të pyta për këtë mëse, firmose njërë fillim di, që të... Po. Që je gjallë, e këpton? Po. Tani, pasi nuk i more parat në bankomat, a shkove brënda në sportel për të pyetur që pse s'dali nga bankomati? Ja, nuk kam shku. E, po duhet shkosh se mos ka ndonjë problem sistemi, pastaj, zotëri. Dhe pastaj, pjesa tjetër, nëse nuk nxirë nga bankomati, i merë parat fizikisht tek banka. Por nuk është kjo zgjidhja. Nuk na i dha ajo. Tash janë 2 muaj më ena, nuk një muaj është gjenia llogarisë është për një muaj. O, zotëri, po... Nuk e ka zgjerrit. Edhe një herë. Nuk s'pom kupton fare. Jo, s'pom kupton fare, ç'e kupton? Pra në bank ke pagesën e një muaj apo jo? Po. Atëherë, dhe bankomati nuk ti nxjerr lekët. Jo. A ke shkuar te sporteli brenda, zotri? Ja, nuk kam shkuar. E po këtë po them, pra çfarë thua s'ndaj kanë dhënë? Shko atje dhe të ta zgjidhin ata personat aty, sepse nga që ka qenë ngrirë, e kupton? Po. Derisa të bëhet reflektimi dhe vërtet shik ka një gjë, di pse nuk dalin se tani uftillova edhe unë. E di pse nuk të dalin parat në bankomat. Sepse duke qenë që ti nuk e ke bërë deklarimin 6 mujor që je person, je gjallë, duke shumë keq kjo fjalë, megjithatë s'ka gjë. Derisa të bëhet reflektimi në sistem që ti ke firmosur, ajo nuk del, sepse ekziston mundësia që mund ta marr dikush atë kartë dhe në emër tënd të marr para. Derisa të bëhet vërtetimi që ju jeni gjallë dhe ka shkuar dokumenti deri tek pjesa e administratës së bankës, pastaj bëhet reflektimi i asaj. Prandaj nuk të dalin lekët, kupton? Por kjo është çështje ditësh ose javë, shumë pak besoj. Nuk ka si problem, është ideja në ta përmbledh. Atëherë, nëse e ke urgjente, shko te sporteli i bankës dhe merri brenda lekët. Faleminderit juve. Sa e zgjatëm 8:25 ora 069 670 24. Presim dorësta një telefonat fundit për pjesë 3 të emisionit. Mirëmëngjes. Alo? Është larguar, pak çaste do të presim, sepse kemi kohë edhe për një telefonat të fundit, për këtë pjesë, kuptohet, jo të fundit për sot. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje, dashur Klodi. Urdhroni. Jam një qytetar. Mm-hmm. Po, a Klodi jetë, apo jo? Klodi jam, vetë pak shpesë, s'kemi shumë kohë për këtë pjesë. Po, jo, dorim që gjatë pas, se unë kam një problem. Ate di unë i dashur, po. Kam një problem për legalizim, jam një pensionist. Problemi cili është? Për të legalizuar në 30 metrë katror verande dhe në 106 metrë katror. Pse nuk i legalizon? Ja kam dorëzuar që në 2006 vajt kalas dosje në dorë. Mos ka ndonjë problem, se nga 2006 deri sot do ishte bërë 1 milion herë. Po qatë se mund i vatit? Pa të mështë dishatë. E sot pasha i kjo e mund. Pa. Se deri ipotekës, para dhe mazete, kam kaluar plot 16 vite. Po do këtë një problem, ose s'ka mundësi, ha? Po si ka mundësi, unë po tani... 16 vite atje, i kam bërë edhe letrë edhe zotit Artan Lambe, më ka kësuer edhe përgjigje. Çfarë ka thënë? Çfarë ka thënë përgjigje? U bën letrë atyre drejtoreve të rajonal, për 10 ditë t'i këtheni përgjigje, ashtu, vetëm kaq. Si keni emrin ju? Unë mua më quajnë Asap Pashaj. Jam këtu në Tiranë. Po babai si quhet? Arshi. Esat Arshi Pashaj. Një numër telefoni. 069. Mhm. 97. Po. 66. Mhm. 007. Okej. Okay. Faleminderit. Publicitet rikthehemi pas pak në pjesën e katërt të fundit të emisionit. Ju përshëndetje. Përshëndetje juve. Ju përshëndes për emisioni juaj është një drejtare për gjithë shqiptarët. Shumë faleminderit. Kam një kërkes, një kështu. Po, zotri? Një gjë, unë jam një invalid nga rreth i Tropojës, nga fshati Lush. Unë jam venali, brez mas brezi. U erë pune bashkëshortes që ti bëjnë dokumentet e pensionit, duhet aty që s'ka tokë. S'kisha hezur në tokë fare, s'ka tokë në kadastër. Po, edhe? Ti bëjësi në punë, s'ka 14 vjetë punë, e konë të regullë me firë me mbulë, ka punu në shtetë, guzhinjere. Nërsa konë paguë, ishte një vjetë kontribute vullnetare. Ta një thonë, kontributet vullnetari i ke dhe rëtë këtë se s'ke tokë.
Duhet bësh kërkesë. Duhet bësh. Se çon më gjatë, më than se do të dënonsojmë dhe do të çojmë në gjyq. Unë ju thash që u kam dhënë kontribute, i kam dhënë shtetit, jo kam abuzuar, kam marrë nga shteti. Tani thonë deri në 2020 thonë mbyll motja tokave dhënia pensis për rrethin Trapoj. Tani ide kjesta agjencia pasurive. E kuptova. Thonë që nuk ke mundësi. Tash si do të veprojmë ju ne? Po ti duhet bësh kërkesë për kthimin e lekëve që ke paguar një herë. Urdhna? Duhet të bësh kërkesë për kthimin e parave që ke paguar, kontribut vullnetar, kupton? Dhe e para, e dyta, çfarë? Një sekond. Një sekond. Nuk ti kthejmë në kodion. Po tani një rrugë zgjidhje do të gjendet sepse dhe ai që ti ka marr është po ashtu fajtor që ja u ka marr parat, më kupton? Sepse duhet ju thoshte në momentin kur ju keni kontribuar si vullnetar. Po, po. Duhet ju thoshte që jeni në kushtet ku nuk lejohet që të kontriboni dhe nuk duhet ti merrt ato para. Më kupton? Megjithatë si e keni emrin ju? E keni jo, emri bashkëshortes, jo juaj. Malush Bala. Po jo, po nuk e ke paguar për vete apo jo, e ke paguar për bashkëshorten. Po. E po më duhet emri i zonjës. Hasime Hanit Balaj. Hasime? Hasime? Hanit? Po. Balaj. Balaj, jo? Balaj. Po. Hamit e Hasim Balaj. Mirë. Do interesohemi, faleminderit shumë për telefonatën dhe ditën fundjavë të mbar. Gjithë të mira. 069-670-24 në pritje telefonatave, jemi në këtu numër telefoni dhe për këto minutat mbeturat programin, jemi pjesën e fundit, ora 7:30, e 2 minuta, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. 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 Si jeni, mirë? Mirë. Klodi jeni ju? Po, Klodi jam. Jam një zonjë nga Kosta. Po. Dhe keni një shqetësim në Tiranë, në Durrës. Po. Dhe keni 3 vjetë që keni bërë legalizimin e shtive. Po. Nuk nga ka dalë akoma. Në shkurt në bëshin 3 vjetë. Ke aplikuar atërë, jo se ke bërë ke 3 vjetë. Vem në përzurat dhe tonë jo, nuk janë në përzurat e Aluiznit, janë ka një kuna rinat. Pasi zinë që si të bëjmë, se lekët i kemi paguar 200.000 lekë në bankë para 3 vjetës. Mirë. Tani gjatë kësaj periudhe pra të 3 viteve keni pyetur ndonjëherë që pse çfarë nuk funksionon që nuk del apo jo? Po. Po keni vajtur edhe para një muaj bilet edhe në e pas here. Çfarë ju thanë? Na thanë që kanë nuk ka zyra në Durrës, kanë shkuar në Rinas. Janë në Rinas për shkak të dërmetit. Në emër të kujt është bërë aplikimi për legalizim? Jezmin Nuri Detollari. Edhe njëherë si kush? Jezmin Nuri Detollari. Jezmi Nuri Detollari. Xhetollari apo Xhepollari? Xhepollari me xhet. Okej. Okay. Xhepollari. Kuptova. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Po, lëreni, Okej, okay, kemi telefonat? Alo. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jeni si shkoni? Mirë. Jeni njeri i mrekullueshëm. Faleminderit. Po, nuk do të bëj komente më tepër, po të kam marrë dy herë tjera për një problem këtu nga Librazhi jam unë. Po. Në fshati Tokës, Librazh. Mhm. Jo, për një problem për ujë të sesa. Na mëtë në rrugë, ha? Si bëhet? Ke marrë dhe tjetër më duket apo jo? Edhe dy herë tjetër. E di, do si në gazetarin, po ka pas shumë punë dhe prandaj nuk nuk ka ardhur. Faleminderit juve. Respekt. Faleminderit. Mirë, presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po kemi nevojë të dimë të hënë dhe të martë në kavar zyrtar? Çfarë ka? Jo, të hënë dhe të martë jo. Urdo? Është pushim. Është pushim? E hënë apo njërë. Së është... Dhe të hënë dhe të martën? E hënë apo... Të martë nuk e di. Mirë, falënderit. Juve falënderit. Telefonata tjetër në 069-670-24.
Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjes. Jam një banor i fshatit. Ule pak zërin televizorit, lutem, ule. Po, patjetër. Faleminderit. Kam punu, e gjithë më bërën ke punë të pensionet. Kam dalë pension, 26 vjetë vite pune, edhe një 10 vjetë siguracione, që kam paguajtë. Po. Edhe tëshin, se me të pushuji së kam punu, kam pas, si do mos 10 vjetësin e fundit, kam pas nga 2 planë në ditë. Gjdo me thonë edhe? Unë du me thonë këte që pensionin ka dalë shumë i vogët, 199.000 lek pension, duke pas, për shemëll, 20 vjetësin e sëmbetësi kam pas, me lëgërit gjithë marë, 150% planë ditë. Po pra, po sa vite punë ke, sa vite punë ke përveç sigurimi vullnetarë? Kam 36 vjetë. Përveç sigurimit, pra thash, vulletarë që ke bërve. Përveç sigurimit, 36 vjetë. Po, për tani, edhe me sigurimit dhe përveç sigurimit, 36 vjetë, sigur nuk shkonë. Përveç sigurimit, sa vite ke? Hiqe atë pjetë. 36 vjetë punë shteti. Edhe 20 vjetë punë, edhe 20 vjetë sa ke kontribuar, 50 vjetë? 10 vjetë kam sigurimit. Ke dalë pension me 26 vjetë? Më 26 vjetë nga dalë 199.000 lekë. Kërkes për i shqyrtim pensioni, ke bërë? Po dhe? Kërkes për i logaritje pensioni, a ke bërë? Po i kam bërë logaritje të atje, a i denjë nga në thanën, ka ishë. Po, nëse ju kanë këtyrë përgjigje, si të pjusin prapë, thonë ju. Si e ke emërin? Unë e kam Nduhe Stojani. Nduhe Stojani? Nduhe Tjetë Stojani, nga fshati Mursin, komuna Bubsh. Kam punu 11 vjetë kam punu me Durrës, një fadromin e qarkut Durrësit, dhe djeqin e fundit. Toba. Mi kanë fut komplet. Okej, okay, nuk ka problem, jo, s'ka gjithë. Komplet në animale rogë. Okej. Okay. Në animale, për shemën. Pra dhe ka dalaj. E kuptova, e kuptova. Pra dhe ta mora emrin që ta saktësojmë. Faleminderit shumë për telefonatën. Se kuptoj. Mirë, shkojmë me telefonatën tjetër, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. E jam nga poemi i Fjerit, pale njave, bërë një kërkes për agjonimin e shtis të ipoteka Fjer. Po. Se do të e përgjigje? Duhet të prisni, është përgjigja do prisni dhe pak, sepse janë në shqyrtim. Përdoni? Duhet të prisni dhe pak. Mirë. Faleminderit. Shkojmë me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Po, mirëmëngjesi. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Jam një... Alo. Jam një qytetar nga Durrësi. Okej, okay, po ule pak zërin televizorit, pra. Po. Po. Intereson për televizat të Turqie. Po. Aha. Dhe kënë ka darë, akolë. Kur ke aplikuar? Ka 10 vjetë. 10 vjetë për ipotekën? Po. Ska mundësi. Legalizim apo ipotekim? Legalizimi dhe ipotekimi. Aha, mirë zotri, mirë. Shkonin ka dasër pysni. Faleminderit. 069-670-24. Tani, është kysh më abet kote. Nuk e di. Tani, ose du t'i sjaroni me vetën gjërat njëherë se në qëfar faze jeni. Sepse 99.9% e gjitha problematikave që ju keni pretenduar që ekzistojnë kadastër nuk ekzistojnë, nuk kanë qenë të tilla. Dhe prandaj në disa raste nuk është se i marrim në konsiderat të shqetësime, pasi ose duhet të tregoni të drejtë për drejtë dhe sinqert me problemin që keni, ose mos na kushtoni ne mundin për të pyetur. Telefonata, mirëmëngjes. Mjesë. Po. Mi mjesë. Mi mjesë. Mirë. A i një ka i... Ule zërin televizori, zotri, që mos nga të rohë, është të lutëm.
Nëse nuk e uni zërin televizor, do të durojmë që të presim telefona tjetër pastaj. Ula pra. Okej, okay, mos unë dhe. Flisni. Alo. Urdhro. Kam një problem. Po? Sa të shrova toke në Korç, edhe thonë që arte Korçës, arte fshatrave të Korçës i kanë qunë në kruja. E se vërtet dhe bëjën? Nuk e di duhet pyës. Mirë, falem dhe. Okej, okay. Gjithë mirë dhe ju. Presim telefona tjetër, për shëndetje. Duhet presim pak se... Alo, mirë mëgjes. Alo? Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Kemi folë dhe njerë më për para. Uh-huh. Unë du një mder nga juve në qoftë se letrat e burrit me këthehem prap nga fjeri, sepse... Cila letra? 28 vite kontribut, 2 vite të ushtis janë njot, kurse 14 vite të punës kooperatives nuk një atjok, sepse në kartë identiteti e ka emrin BH. Me gjyqë. Kurse këshun në përdorota kooperatives i kanë firë buja. Me gjyqë e dashur. Vetëm me gjyqë. Vetëm me gjyqë. Ndryshimi emrit të rënjësor nga BH në rasti konkret në emër tjetër, vetëm me gjyqat. Vetëm e gjykatë. Po. Unë mendoj që ja vlen që ta bëni një proces gjyqësor për këtë, sepse janë goxha vite dhe reflektimi ja, pension pastaj do të jetë. Ajo avokati atje më kërkoi 400.000 lekë. Tani shkon pak ajo, jo, shumë është 400.000 lekë, unë di më pak, diku te 200-300.000 lekë, por megjithatë, shifni një avokat tjetër. Pyta tre avokat atje, vinin ka 500, dy tjetër më kanë 400. Në lushtje bëhet llafe. Okej. Okay. Po me gjitha të për mua sërish e javlen edhe me 400.000 lek. Po, nuk ka një përfitim tjetër në fjalë që janë këto avokatët... E shtetit, po kjo varet pastaj nëse do t'jeni pjesë e kategorisë përfituese nëse vërtetoj që ju s'keni mundësi ekonomike për të paguar avokat. Po, ku kemi mundësi në më djallë... E po, këtë e përcakton gjukata, pastaj zonjë, më kupton? Po. Në regull, falem dhe juve. Ditë mbarë, shkomi telefonat tjetër, njemi në 10 minutat e fundit programit për sot. Mirë mëgjes, për shëndetje. Alo, për shëndetje. Për shëndetje, këdi. Mirë mëgjes. Po. Tani jam i banori Rëzkovetit dhe administrata Kumën. Po. Kam një problem të vogël. Është një shite ambulante këtu dhe shumë vite më përpara. Po. Që shet para portës shkollës, Ali Sollaku. Po. Tani besoj që të ketë licencë për atë situatë. Po çka ka ajo? Që ka ndonjë kështu në një tezg, në një... Një tezë ka atje për para, shete pa tremor e burë, nuk... Po pse duhet të rëmbet? Nga ka gjetu belaja me fëmit tani. Pse? Po janë gjera të pa kontroluara që konsumojnë. Por shembol, qëfar shetë zonja? Nga të gjitha lojtë në sakt gjera të ngrira, sanduiche, kujdi unë se qëfar. Pa asë një loj mbrojtje, pa... Po besoj duhet ta ketë se për sa kohë që ndron aty duhet ketë një lloj leje se sirri. Nuk e ka. Po si e lejojnë pastaj? Urdo? Po si e lejojnë pastaj se po shkoj edhe unë të shes. Po e lejojnë, nuk e di se çfarë ka zonja aty në bashki, kemi bër kërkesë nga Çfarë ju kanë thënë? Çfarë ju kanë thënë? Na kanë thënë shkoj gjë në bashki e burr. Po bashkia çfarë thotë? Bashkia thot nuk merrem me këto gjërat e vogla intime, gjëra. Kuptova. Okej. Okay. Faleminderit për telefonatën zotri. Gjithë mirë. Po tani ajo lëre tani po punon në shkreta, ju thoni vetë ja mbyllim me ato që ka. Faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetrën në 069 670 24. Ora është 8:45 minuta. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhroni. Me qëtë po plasë, me Klodi? Po, Klodi jam. Për shëmbetin urime për emision. Shumë falenderit. Të e bëjë një pyetje. Pa tjetër. Kam bëjë një certifikat tonësie për një pronë që kam blerë dhe më ka dalë me vullë në kadastra, me fjallë. Po? Më ka dalë me vullë të njëmë. Mhm.
kurse tani kam ndava tokën time në qenë dhe kam bërë ndarje në pronsis dhe më ka dalë me vullë këshu që kam bërë me notet. Nuk ka problem fare, edhe unë ashtu e kam certifikatën time, s'ka problem fare sepse para 2 ditësh kam pyetur. Originaliteti... Jo, s'ka lidhje. Originaliteti i një prone, i një toke, i një apartamenti, i një objekti, quani si doni, nuk është tek letra dhe të vula e njëon, por është në sistem. Ma kupto? Ajo ka dalë nga sistemi, ajo ka dalë nga sistemi e tillë. I dashur, mos u shqetëso se kam edhe unë të njëjtin problem, do thonë si ju, po nuk është problem. Po, inshallah nuk është problem, po. Po tani ti mendon që unë do ta lija të kisha. Po më erdhi një mafruj pa ngjyra, pastaj. Ti mendon që unë do ta kisha, ti mendon që unë do ta kisha planuar për vete problemin dhe do të thoja aty që nuk e ke problem. Të njëjtën gjë kam edhe unë dhe më shton kjo për kam folur me drejtorin, kështu që të qetësohesh. Ndryruar sistemi tani. Edhe një herë, po pra. Ajo ka dalë nga Jillbenia, prandaj del Bardhezi. Më kupton? Ah, na jo tash. Bravo. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi, originaliteti është në sistem, nuk është në letër, i dashur. Më kupton? Mos shako kok fare. Po ta kem un problem, e ke edhe ti. Pa që ngjeni të dy hisojmë. Po pra, po un pyeta për veten time dhe më tha pikërisht këtë që nuk është as pak problem për kundrëz. 3-4 vjet kam un që kam bërë një certifikat tjetër dhe më doli me nuk e ke problem. Ore tani e kam të freskët, nuk e ke problem. Fare. Po. Ta jap me garanci. Urime për emision. Gjithë mira. 8:48 minuta ora. Shkojmë me tjetër. Telefonat, mirëmëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje. Alo. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem, zonj. Po, falem. Po, urdhoni. Atëherë, Klodi. Po, nga Shkodra, ju kam marrë për një 3-4 ditë. Për çfarë bëre? Isha pak si, dhe më thonë e shqetësume se më duk shumë 400 mil lek për me hapë një testament. Po, zonjë, është me pagesë. Po, e thash di një gjysëm fjale, po ndoshta s'më keni dëgjuar, hapja testamenti është me pagesë. Po, ky ishte çmimi, më duk shumë, thosh. Aj sa ju thot noteri, po, është me pagesë. Mirë, zotë, një falimderit. Falimderit shumë edhe juve. Në gjithë të mirat, e thash pak dje, po nuk më këtë ndjeku, me gjithatë s'ka problemë, si shmë që u sjaruam, hapja i testamenti bëhet me pages. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Si kaluat, dhe e të pesja për një, jam një qytetar nga Vlora. Po, doja të pyesja për një vetëm ule pak zënin televizorit, lutem. Ule televizorin, ule pak. Po, këtë drejt. Doja të pyesja për një apartament. Më dëgjon? Po, të dëgjoj, po pres flisni. Po. Doja të pyesja për një apartament që duhet të blej në Vlorë dhe te certifikata e pronësisë më del numri 11 në fund. Kurse te rifreskimi që është bërë në hipotekë më del apartamenti 9. Jo, është ka problem. Korrigjojeni, thuaj atij personi që ja u shet apartamenti, pastaj blejeni. Është problem domethënë, po, duhet të korrigjoj. Po, shikoj, ajo për momentin ndoshta mund të mos jetë problem, por një të ardhme të afra apo të largët. Po. Nga 9 dhe 11 apartamenti, sikur nuk shkon apo jo. Po. Ajo bëhet me noter për mes një aplikimi për korrigjim të certifikatës së rivlerësimit. Tani kush është e sakt? Certifikata e pronësisë është e sakt dhe ka dalë gabim te rivlerësimi. Po, ata thonë që është gabimi i hipotekës, po. Atëre, po pra. Është gabim hipotekës, është gabim njerëzor dhe ajo bëhet brenda ditës ose për 2 ditë me një kërkesë nga noteri me një pagesë për 15.000 lekësh mos gaboj të vjetra. Më kupton? Bëhet korrigjimi nga 11 bëhet në 9 dhe ju vjen e rifreskuar pastaj certifikata e rivlerësimit. Më kupton? Po ju mos e merrni ashtu, skeni pse mund ta bëni dhe ju këtë, më kupton? Po pse ta bëni ju kur mund ta bëj personi që e blen? Okej. Nuk është problem, shiko, atëherë edhe një herë nderuar. Po. Nuk është problem sepse dokumenti zyrtar dhe i sakt ligjor certifikata e pronësisë. Më kupton? Atë e ke të patjetërsueshme. Po. Dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Tjetra është një gjë që korrigjohet shumë thjesht, por nuk të përbën asnjë lloj problemi ligjor apo edhe me personat e tjerë që tashisim. Më kupton? Po. Por pse ta keni ashtu ë kur rivlerëson? Kur mund të korrigjohet? Ajo korrigjohet brenda ditës ose për maksimumi 2-3 ditë. Në rregull, mbar, faleminderit. Shumë faleminderit juve. Telefonat tjetër 069 670 24, kjo është pjesa e fundit e programit, edhe 4 minuta kanë mbetur në dispozicion.
Kemi edhe shumë mesazhe, por gjatë ditës do të mundohem që t'ju jap sjellime të duhura. Shkojmë me telefonatën. Mirëmëngjes. Ule televizor, ule. Ule shpejt. Ule një zori televizorit. Ule, ule. Po, po. Jam ajo zonja që ka dhënë emrin e plakut. O, e mbilu që. E ka edhe për Tiranë pensionin. Po. Ikim, e mbyllim, shkoj me telefonat tjetër, se sa të kuptohet që do ulë zëri televizorit, e kemi të pamundur për të komunikuar. E kemi thënë disa herë, nëse jeni dy persona, burrë e grua në shtëpi, në rastin konkret, dhe dikush do që ta dëgjoj bisedën e njërit në televizor, dilni nga dhomat tjetër, ju lutem, dhe të komunikojmë me rehat në të tjerë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Zoti Klodi. Përshëndetje. Ju lutem më ndihmoni. Ë? Si të ndihmoj, më thuaj pra. Alo. Po. Po. Flisni, zotri. Si mund të më ndihmoj, si mund të komunikojmë, zotër? Po fol mo. Po, ja, kam në 2016. Po. Që një gjoj zërën e tima të këtë të falj. Më thuaj, zotri. Po, në 2016 kam bërë lejën legalizimit. Me ka dalë leja legalizimit. Shumë mirë. Kam kryer pagesat të gjitha gjërat në rregull për çuallin të cilin ka dhënë ndërtesa ime. Mhm. Kam kryer të gjitha procedurat. Më ditë problemi, zotëri. Unë nuk më regjistrohet tora në hipotekë. Pse? Më thuan me sorallasin, kam kaq kohë që me sorallasin nuk ka dalë vetëm e. Unë kam kryer të gjitha pagesat, të gjitha faturat. Edhe në emër të kujt është banesa? Jam në Tiranë, në rruga 5 Majit, në rruga Çerçebek. Në emër të kujt është banesa? Në emrin tim, Rustem Gjigjaj. Po babaj Rustem? Zhiber, Rustem Zhiber Gjigja. Okej, okay, të pyesim, faleminderit Rustem. Kam kaq vjet që po sallatëm, të lutem o zoti Klodi. Okej. Okay. Do t'ja di shumë për ndërë, do m'dimoni shumë. Okej, okay, të pyesim, Rustem. Kam bërë dhe gjyqë për këtë pronë. Dhe? Kam bërë dhe gjyqë për këtë qeshti, për probleme e kufiri. Edhe gjyqin e kam fituar unë. Po hipoteka për të më sërën latur, e ka quaj në apel. Dhe apel i delë më zëllit vjetë dhe apel s'ka. Edhe unë gjyqin e shkallë pare kam fituar dhe prapë pronë asë më regjistrohet. A, është në apel? E ka quaj në apel, po unë pa ato kanë vetë ekspertë. Jo, nëse është në apel nuk mund të ndërhyjmë dot i dashur. E kuptova. Nëse është në apel duhet pritur vendimi i apelit. Shumë faleminderit ju dhe gjithë tjerëve që u bët pjesë e programit. Kemi kohë shumë pak sekonda në dispozicion. Ju faleminderit gjithëve që u bët pjesë e programit. Ora ju edhe për këtë të shtunë. Ky ishte takimi on i fundit për këtë javë. Faleminderit dhe kalofshi fundjavë super të bukur. Bashkë ritakohemi ditën e hënë. Ciao.